Vështërësit me të cilat po përballen zjarfiksit e Kosovës, krahas rrezikshmërisë gjatë intervenimeve, janë të shumta. Njëra nga ato është statusi pa definuar i zjarfiksve, pasi që menaxhohen nga Agjencia e Emergjencave, por pagat i marrin nga komunat përkatëse. Sipas Nehat Koçinat nga kjo agjenci, mos definimi i statusit ka ndikuar që disa çështje të mos gjejnë zgjidhje. Dhe financat ka qenë dhe ka mbetë sot e kësaj dite problemi kryesor ose pengesa kyqe e cila nuk e ka leju transferimin përmbajtësor dhe përfundimtar të kapacitetit zjarfikësve të kapacitetit zjarfikës dhe shpëtimit nga nivel lokal nivel qendror, që do të i bie se financat nga niveli lokal ose kapaciteti buxhetor nga niveli lokal në nivelin qendror me një nën të një ligjit të financave publike nuk po lejo ka me u bartë. Tutja i shtoj se shërbimi zjarfikësve është një nga sektorët ku duhet të intervenuohet urgjentisht. Ndërsa Muharrem Beka nga sindikata e zjarfikësve deklaroj se problemet e tyre janë evidente tash një kohë të gjatë. Primore, ose aja pengesa në më është qështja pas zgjidhur statusit tyre dikë të zjarfikësa. Zjarfikësit asë nuk janë shërbyu civil, asë punojnës publik. Në manë, Ministria Punën Administratës Publike e kalëshu në 2015 një qarkore, ku thëtë që nuk janë shërbyu civil, mirë po këto tash ligji punës nuk zbatohet, asë ligji shërbyu civil. Në manë, janë pa mbi këqyrës. A i shtoj se ka kërkuar nga se cila qeveri, dheri tash të gjej zgjidhje për vështërsi që kanë. Krahas mungesës së stafit, sigurimi shëndetësor dhe mosha e personelit janë një nga sfidat me të cilat përballet shërbimi zjarfikësve dhe shpëtimit. Çdo lëndim, çdo shkurje të mjeku, zjarfikësi duhet t'i paguën vet. Kemi pas lëndime gjatë punës, por jo edhe vdekje, lëndime kemi pas. Mosha mesatareve ka kaluar 48 vjet, po shkon për 49. Zjarfiks 3 veç 17 vjet asnjë zjarfiks nuk u pranu, u po foli vetëm për brigadën e zjarfikse të Prishtinës. Komandanti i brigadës së Prishtinës Latif Zeka tha se territori të cilën e mbulon kjo brigadë përfshin Prishtinën, Graçanicën, Fushkosovën dhe Obiliqin. Ndërkaq që nga janari viti të kaluar e deri më sot, brigada e Prishtinës ka intervenuar në mbi 1500 raste.